Përshëndetje të gjithëve. Dua së pari t'ju falenderoj për durimin dhe përgjegjshmërinë e treguar në përpjekjen e përbashkët 60 ditore në luftë kundër COVID-19. Plani ynë i rihapjes po shkon sipas parashikimit. Numri i të shëruarve ka kaluar 70% të numrit të infektuarve të konfirmuar. Sot kemi një numër të prekurve aktiv 199 qytetar, të përqendruar kryesisht në qarqe Tiranë, Durrës dhe Shkodër. Prej 10 ditësh nuk kemi asnjë humbje jete, fal punës së madhe të mjekëve dhe infermierëve në spitalet tona COVID-1 dhe COVID-2. Dhe indikatorët e matjes së ecurisë së epidemisë na lejojnë të vijojmë me hapat e mëtejshme të planit ton të hapjes graduale. Edhe kjo fundjavë, si fundjava e shkuar, do të ketë të njëjtat rregulla. Pra do të lejohen të moshuarit sipas orarit të përcaktuar, si dhe familjet dhe fëmijët deri 14 vjeç. Gjatë ditës së shtunë do të ushtrojnë aktivitetet, marketet, farmacitë deri në orën 17:30, ndërsa të dielën do të jenë të mbyllura. Gatita e hënë, datë 11 maj, siç e kemi lajmëruar, shtohen si zonat e gjelbërta, Bashkitë Lushnje, Patos, Roskovec, Korç, Has, Kukës, Lezhë, Mirdit, Fusharës, Malsi e Madhe, Puk, Bau i Dejës, Kavaj dhe Vor, me të njëjtat rregulla siç jeni njohur më parë. Në të gjithë zonat e gjelbërta lejohet qarkullimi ndër qytetas me automjet privat, duke lejuar udhëtimin e 2 ose më shumë personave vetëm të së njëjtës familje. Si dhe do të ndryshojë regjimi deri në orën 21. Ndërkohë që mbeten në fuqi rregullat që ndalojnë grumbullimin e më shumë se 5 personave, aktivitetet kulturore dhe sportive të çdo lloji, si dhe transporti publik dhe njësitë ekonomike ende të mbyllura. Po kështu, nga data 11 maj, lejohen të ushtrojnë veprimtari sipas protokolleve strikte të sigurisë, me të cilat biznesi tashmë është njohur përgjatë kësaj kohe, klinika dentare, parukeri, berber dhe dyqanet në qendra tregtare. Teksojmë se është shumë i rëndësishëm zbatimi i protokolleve të sigurisë, ruajtja e distancimit fizik dhe kushteve të higjienës në të gjitha aktivitetet të biznesit. Task Force-a do të vijojë kontrollin për zbatimin e të gjitha protokolleve të sigurisë. Një tjetër lehtësi nga data 11 maj, dita e hënë, do të jetë për të riadësuar, të cilët do të vetë karantinohen në banesë. Në vijim të planit të rihapjes, në të do të vijojmë të të kemi tregues të qëndrueshëm sa i përket rasteve aktive ditore, numrit të dështruarve në spital, apo pacientëve në terapi intensive, kemi planifikuar që prej datës 18 maj të vijojmë me një seri tjetër të lehtësimeve. Do të vijojë zhvillimi i procesit mësimor dhe provimeve të maturës shtetërore sipas udhëzimeve dhe protokolleve të miratuara nga Instituti i Shëndetit Publik. Po në këtë datë planifikojmë të hapen njësitë e shërbimit, bare, restorante, vetëm për ambientet e jashtme, deri në orën 17:30 me protokolle rigoroze të sigurisë. Duke filluar nga data 18 maj, shtohen fluturimet e riadësimit me detyrimin për vetë karantinimin në banesë. Prej datës 18 maj planifikohen të hapen në rregulla rigoroze muzet, galeritë e arteve dhe sitet arkeologjike sipas protokolleve dhe udhëzimeve të miratuara. Po ashtu, nga e hëna datë 18 maj, do të lejohen stërvitjet individuale të sportistëve në ambientet e hapura. Do të vijojnë të jenë të ndaluara aktivitetet kulturore dhe sportive në ambientet e hapura dhe të mbyllura. Po kështu do të vijojë të mbetet në fuqi ndalimi i grumbullimeve për më shumë se 5 persona në ambientet publike, si dhe do të mbetet i mbyllur edhe transporti publik. Sipas planit në tentativë, nëse të dhëna do të jenë të qëndrueshme, bazuar në kriteret e komitetit teknik për vlerësimin e situatës epidemiologjike, nga data 1 qershor po planifikohet të lejohet hapja e çerdheve dhe kopshteve publike dhe private. Dëshiroj të ndalem këtu, duke theksuar nevojën e një vlerësimi imediat të kujdesshëm të gjithë infrastrukturës dhe kushteve higjienës sanitare për strukturat e kopshteve dhe çerdheve dhe sipas standardeve që ato duhet plotësojnë për t'u përshtatur normalitetit të ri. Protokollet e sigurisë do të bëhen të njohura në ditët në vijim, ku do të ngarkohen për zbatim të gjithë institucionet përgjegjëse për plotësimin e tyre deri në datë 1 qershor. Të dashur qytetar, roli i secilit për jush mbetet i pazëvendësueshëm nëse duam të shkojmë përpara me planin tonë të rihapjes. Normaliteti i ri kërkon të ruajmë distancimin fizik dhe rregullat e higjienës personale. Pa vaksinën apo trajtimin përkatës, e vetmja mënyrë për ta ndalur këtë infeksion është të fituari dhe të zbatuari të zakoneve të reja që ndihmojnë në kufizimin e COVID-19. Të vijojmë kështu së bashku, të kujdesemi për veten, për familjen, për të afërmit, për ta fituar çdo ditë betejën me këtë armik të padukshëm e për të ringritur së bashku sërish edhe më të fortë.